Da, blet dy gjëra dalin. E para që përpos arrestimeve që kanë të bëjnë me pjesën e krimit, kemi pjesën politike, shtab elektoral që ka garantuar fitoren dhe kaloj tek pika e dytë që të doja koment nga ty, po flasim për Shkodrën, një qytet i cili për herë të parë ra në duart, po themi ne, të kampit kundërshtar. A gjën pak absurde që ndodh kjo gjë pas zgjedhjeve edhe a do duhej që tashmë me këto arrestime të hidhesh në sytë dhe tek përfituesit politik të këtij rezultati nga këta persona? Vërtet është, po problemi është do të bësh lidhje në çdo rast, si më thon, perceptimi dhe faktet, drejtësia nuk vepron dot me fakte. Pra ne kemi parë të gjitha të domon një seri të dhënash që faktojnë se si Bajrat, se si Plumgjoka, se si Olton Bistri, prokurori i Kukës, mos gabojmë, po edhe një shef komisariati në Berat, apo shef komisariati në Berat, i cili që ishte përfshirë dhe ai në organizimin e vrasjeve, si më thënë, kanë punuar, po edhe ai gjitha akuzat tyre, në bazë të informacionit që janë mbledhur në ato që tha dhe Elkieri, me zbardhjen e një telefonit të llojit Sky, pra është një nga ato telefonat e veçantë të cilët përdoren nga ana e kryesisht e kriminalëve për të, si më thënë, për të patur komunikimet e tyre, po që duke me shpresën se komunikimet nuk përgjohen, por ka rasti kur, si më thënë, telefoni mund të sekuestrohet, siç ka ndodhur në rastin konkret. Zoti Berisha për shkakun ka bërë sot një denoncim shumë të madh ku thotë që sepse këto që i po dëgjojmë ne është shumë interesante, dhe Zoti Berisha ka thënë ka 2 muaj që i thotë. Po. Dhe të gjithë së thonë qa thot kjo, qa flet kjo, që janë këto... I dim një pjesë, qa flet... Jo, nuk i dim, për shumë njërës që të gjënë, dhe më në deklaratet, Zotë Berisha gjuhën si fanta politikë, si gjërë që ndodhe në një planet paralel, dhe kur të pastaj këto konfirmojnë, as kusht nuk flet më, por nuk është kjo qështje. Qështje është derëgjes, ku ne kemi përfunduar. Pra, gjitha që është verifikuar dhe tani, është që këta zotrinjë janë përfshirë në vrasje dhe në zhduke provash për vrasje të caktuar, po edhe bashkëpunime me për shkak të lidhjeve të biznesit. Biznesi cili vjen me bekimin e qeverisë. Rasti i Plumgjokës, cili është një gjithë e dinë që është një mik i Zotit Rama, në 2021-shin vetë kryetari i Komitetit të Investimeve Strategjike Edi Rama i ka firmosur investimin për 55 milion euro. Në Velipoj. Në Velipoj. Ka nisur si investim ky? Nuk e di. Po Zoti Rama i ka dhënë po të njëjtit biznesmen në një kaçube në mes të Tiranës që nuk plotson asgjë. E vendosin pamjen, ndihmo pak regjia. Nga kriteret për të pajisur të paktën nga listë se këta mirë që miratojnë ligjet, po këta as ligjet e veta nuk zbatojnë, se janë fiksin kohën e vet, se ligjet tona do na pengojnë neve të çojmë përpara, të çojmë përpara imperializmin ton. Dhe atë të kazinos. Dhe po të kazinos. Dhe thjesht për të kuptuar se si ka mund, dhe doon pyetja është se si ka mund që këta njerëz premiohen nga qeveria me tendera, me leje ndërtimi. Vetëm më fal, vetëm një moment të lutem. Mbaj mend kjo është kazino.